sall kemi kadetet e forcës sigurisë Kosovës që nga ky qas janë ushtarë të Kosovës, cilve ju urojmë ushtrinë e Kosovës. Urime ushtar prej sot gatito. Tri projekt ligje që shndruan forcën e sigurisë të Kosovës në ushtri janë ligji për Ministrinë e Mbrojtjes, ligji për forcën e sigurisë dhe ligji për shërbim në forcën e sigurisë të Kosovës. Ligji për Ministrinë e Mbrojtjes u miratua me 106 vota për dhe një abstenim. Ky ligj ka gjithse 11 amandamente të cilat u votuan veç e veç. Ligji për forcën e sigurisë të Kosovës u miratua me 107 vota për, përderisa për kraje morën 45 amandamentet e ti, si dhe ligji për shërbim në forcën e sigurisë të Kosovës, kaloi me 107 vota për, po ashtu me 45 amandamente. Të tri ligjet u arsyetuan nga kryetari Komisionit Parlamentar për punë të brendshme siguri dhe mbikëqyrje në forcës së sigurisë të Kosovës, Haxhi Shala. Gjatë punës së grupeve punuese kanë ndalur gjithsej 45 amandamente, për të cilat është dhënë opinioni nga komisionet e përhershme të Kuvendit të Kosovës, dhe në të gjithë amandamentet janë në pajtim me kushtetutën dhe licencionin në fuqi. Andaj ftoj të gjithë deputetët e Kuvendit të votojnë për miratim këtë projekt ligj me amandamentet e propozuar. Para se Kuvendi të filloj me votimin e ligjeve për zhndërrim të FZK-s në ushtri, kryetari Kuvendit, Kadri Veseli, ftoi deputetët e Kuvendit për nderim ndaj brezave që dhanë jetën për lirinë e Kosovës. Kërkoj që së bashku të mbajmë një minutë nderimi për gjithë brezat që në kohë rrethana të ndryshme sakrifikuan për këtë ditë. Le të nderojmë luftëtarët e kryengritjeve të mëdha të Kosovës të periudhave të ndryshme. Le të nderojmë gjeneratat e të burgosërve politik. Ne sot qëndrojmë këtu falë kësaj sakrifice mbi njerëzore, krenarë me të kaluarën dhe të sigurt për të ardhmen tonë euroatlantike. Derim. Javdi. Në seancën e sotme nuk mori pjesë lista serbe, e cila vazhdimisht ka kundërshtuar formimin e ushtrisë së Kosovës.